ato e kom përjetu shumë kesh. Kom pas dhunë fizike, shumë, vrehen, kom pas shumë. Po edhe e dhunë psiqike, edhe psiqika, ku shkoj ke ku pas kohë. Po njënë me e keqja që ish, që ti nuk po mëjshë me ka një nani mirë për fëmine du. Që ta nuk e du, hesh një. Se onë nuk mune me ka një nani e mirë për qëta fëmi që i ka më nësat. Edhe pëse onë e shumë me nani. E din, onë e pëse shumë luftoj për ta, e din. Shumë onona për ta. Ta në kohën, kitë mundësit që e kam, e baj për ta. Po onë e di, shpërt njështë, që onë nuk muna me bërë për fëmin të temë, si një nani shnush që është. Pse me ndonë? Pse janë shumë arsujet? Arsujet është, me sfarja, unë jam shumë e nervëzume. Adin, e vrej vetën onë, adin. Edhe tani unë, venë si me ju folë ative pozitiv di shka, unë vjen muaj o ona negative, më dokit si gjdo person unë ka fajt për momentin, unë ashti për qatë momentin unë e kom shpërnda dhunë të thmija. Adin. Edhe ta shtja i thmija nuk mundet, me dash si ku non, kur e din që nona po ushtron dhunë të thmija. Hajde, edhe nuk e kumë ban me qef, njëtën rarë nuk e kumë bo kur me qef, as sa ta shtje, po te kisha këthy atë ku, hajde, kisha tha që kur njëtë si kisha ba, kur njëtë të thmijës ta nuk e kisha më shashu plak. Pa ma, ku apo jetë si ke, jetë po ndryshoj ke tash të mojë se procedura me orë me mirë për jetën të me, u konë kjo dera këto naltë ku kena trukit. Organizatë. Po, organizatë me dika që ako. Kjo me kitë stafën e vetë. Kjo më ka po këtu që jam sot. Shënë se jam ka asë 1% që kjo që jam qëtu. Jam ka 0, kitë jam ka për tukë, se një njerës që thojnë, ki hizë në gojë. Forëzë në mërëna vetës e këmë pasë, besimin në mërëna vetës e këmë pasë që këmë tha gjithë, hej, o ka më pane në varën e mos më varë prej dikujna, e vitin, edhe pëse unë e këmë ditë vetën, po këmë tha gjithë s'ka me leju dika më më shtytë mu ma shumë. Edhe pëse ka ndodhë zona që të kanë shtypë, të kanë gjithë për toke, i e kanë ofendu në lojnë mënyre. Edhe ofendime edhe pulizime janë një diçka që tullin për toke. A të këthejme pak tek koha kur jeni dhunu, ku kanë gjenë familja juaj në atë koha? A e kanë ditë, a e dinë prapë sot e kësaj bërë? Familjarët e mi janë ka mumë në atë koha, atë për posë baba. Na i në kanë gratë mi gjallarve, qikat mi gjallarve, i në kanë familje shumë e madhe të baba atje. Ja ka familje madhe dhe gjatë qështë i në kanë familje madhe që ashtu një në dorë në kolonë. Kina kalu fshatra ndryshme, për në jenë artë që ato ku i ka ndodhë dhunime. Ka shumë veta ato që ka ndodhë, edhe e dim njëna për tjetërën, edhe kur nuk i ki kudzimin, me folë. E i din, se gjithë në kanë thonë këta, shumë më s'folë se është marrë, shumë më s'folë para se më martu, shumë më s'folë se ta është e martu me, shumë më s'folë se marrë për jetime, po ta është i na më nëllë dhe me menu, hej, po ka talë prese, dilë pak në shpirëta, në dinë pozitëm, vishë pëndrojnë në venat, dinë pozitëm, a kështë pas që afti me ndonë, dhënë, se besaj asë një famë në botë që i ka që afti me përjetu në dhënë, si do mas dhënimi që shukani ju në. I në ka njerës, në i në ka njerës shkretë, bre, edhe që ato që kina përjetu, a ju kom shumë në ronë. Mes gjitha saj edhe se ke kuptu botën tane që është. Hajtën ti, hale, unë hale e ku minuat në jetën që fëmi me dalë me lujt me si ku minu në atë sen që kam i përjetuan, po anë e lejtë që e përjetuva atë ku, po edhe ta është sohë gjdo ditë që qona edhe që dalë me punu. Gjdo ditë e kujtoj. Se ajo e ripozër në sabah është që ma kujtojnë gjdo sen. Gjdo sen. Gjdo dhe, gjdo dhe, gjdo dhe, edhe për vetën, para pas qërë e sa, dal e kujtoj gjdo dhe. Nuk është e letë. Pasha zote, nuk është e letë. Nuk është e letë se atë vishë dhimë një shpërtnesht. Vetë zote mundet me të ati që edhe ka dash zote që të organizata këtu ku jemë, kjo në kanë tonë dimë shumë. Sa dhe kësa i dite bashkëshorë ti ju jashtë në DNI për prietimet e të bëshme ti ju jashtë? Edhe pse nashtje,
Ona si famën vet. Kur njët s'kisha pas qef ajme dit. Atina rëzija pëse s'kisha pas qef me dit. Pëse? Se të iri njësër, pan vërësisht bane që a bane për to. Ti njësër ti s'ki me kone lirë me full ato që ti dënë. Pan vërësisht bane që a bane për qatë familje dhe për qatë vend ku je. Nuk ta vlerëson kërkush. Edhe pëse alhamdulillah është mirë, po unë për mena vetës e di që nuk mu është ti me full që ato që ti ki qeft, ki me full gjithë me një traumë, mës po ka bon po të full t'i shka në nërsi t'i kuj, mës po të dhe t'i shka atin, edhe nësi rrëth që shima njëna, jo është problem. Po edhe njëtë si kisha kalëcu kërë, vishu ko shka ki martesis. Me dëshiri keni tregu jo vetë, a në rrethona tjera veç e ka kuptu nështë? I kom tregu i në vetë, edhe arsye kërësore që unë ka shtimi tregu janë ka këtu, se korë. Nështë gjithë shka i kisha bon, nuk i kisha kalëzu realitetin. Se, qërë, nështë edhe pse nuk ta nëzën kry, edhe nështë pse nuk të diqka, ti kime ra gjithë me qatë menën, edhe gjdo në atë kur të bishë. Kime ra me qatë menën që kjo është të menu negativ për ty. Edhe nështë e të menu negativ, po ty edhe menën vetës, në zemën e tonë nuk mund është me shnosh. Apo në tregon, so ka qenë si kletëshme afërsia me bashkëshortin e ju, afërsia fizike, mardhonja me ta pas asoj që e keni përjetu vëtë si përjetu? Shumë. Ndodhë me vjetë, ndodhë dhe sot. Mi ka shumë. Ushtë një diqka që po të kishë egzistu bota vesh me gra, botën vesh gra e kisha la. Ushë një sen që nuk bëhet, se po të kishë egzistu një diqka më konë, botën gjithë vishë me grajë kësha la. Aqë shumë si hitë si dumë. Asë të ashtë të sy burë, pa më varësisht, vetë së muna. Se mund ka ndodhë në gjarja shumë e ranë, ku jam ka fëmi, edhe aje të ka jetë tre mund shumë që në zdulloj asë liktë. Me frikë po, prithë mirë lakët. Të të atëherë të se kur ishën të lukë, të se kanë mëna thirë, se kena kripunin, kur para luftë. Në luftë ndodhë që kanë ndodhë, ta shi, të të mas luftë, shumë se të mërvesh bava, të mërvesh ajë në mjësën, në që në mjësën. Erdë koha më martu, gotë se kjo, pubajt kjo, pubajt kjo. Erdë koha këto vjetë, këto ku jam, të prijati, jo po shrihim, jo po dokom. Ajde në tanë kohën kime konë në rëqitu para gjikime. Qëtë u konë jetë atë merë. Unë, si ti, jetë asë jetë së në të qenë. Edhe pëse shumë kam qefë me dhe vëjetës vullnet, kam qefë me punu shumë, punën e du shumë. Nuk e zgjë dhe profesionin e punës, qa është aja. Gjdo dojë punë në të qenë, vishë a është punë. Edhe pëse puna? Se puna në bëqë shumë largonë, rrisha sajna. Si thojnë, unë e femën jam, po edhe ndërtimin e kisha doshtë, vishë mësë me konë me nëllë me menu, se të rrënë të në kohën shpet. Kemi menu ato, të një djenë kohë të pojnë të thëmija, të menonë për thëmijë tanë. Thua, apo jam të knashtë këta mi mu, që shpo reagojë, vjenë thëmija jam, të nona e këtina, boni kështot. Onë e ti që thëmijës tanë nuk mujtë një jam plëcu që ato kushte. Kjo është jetë. Apo më dregonë nëse kishin mujtë sot përdënuasit e ju i mi unë dëgju, qka ju kështë thonë? Qka onë kisha thonë, po qka nuk kisha thonë, se për qka kisha thonë. Pse, e para pyrti, pse një thëmini më dhe gjitha? Pse? Pse me bo dhunën, kur është një luft, mu bo edhe dhunën? Me të pafajshëm. Këtë jenë ka të pafajshëm, po si do mos gratë janë të pafajshëm, edhe thëmija, në gjithkon thëmija është një pafajshëm, se thëmija nuk dhe. Janë shumë pseha për ta, po i di që në realitet s'ka më ardhë kura e ku, nështë i ka me di. Edhe s'ka më ardhë kura e ku. A ka shumë pyetje për ta pse. Po pyetja kërësore u kanë pse të mive, edhe pse dhunë. Si me vetën, kisha thonë që isha shkullu, si një ndërëndë rrët matë mire në botë që e kam shkullimin. Ka me dikë ma të mërak shkullimet së në kanë lomë shkullu, edhe ato e kisha vazhdu, edhe kisha pos qefin të tanë njetën me punu,
në qef, me konë në atë një njëre që mi jakë motive dhe dikuj tjetër për me jetu jetër shumë më mirë. Për nëjëpë edhe një mesaj për gjitha të grotë që historinë do shta mbojnë në vete sot e kësaj dita akoma. Ka shumë. Ka shumë. Edhe beso, beso, unë për vete jam ka, jam, keq jam. Beso në zotë që unë më shumë luftoj për ato gra që nuk vinë me apliku. Edhe pse shtetës të pandojnë din kur kur gja. Shtetë, si shtetë, kur s'na ka ndonë ndim. Sa vjetu lufta? Kur janë marrë shteti me neve? A ka ardhë shteti me të këqyrë që ti po jeton, ku po jeton edhe që farë gjendje jetu jetu? Shteti maj pa drejti që është me neve që ka ndodhë kjo. Sot thënë, jem të knashë me këta, aty me punën e saj me këta, me këta. Onë që jam me knashë me ty. Onë nuk jam me knashë me ty. E pëse që kemë e këti? E knesht në mu. Po të e din këtë dhimët në temë. Unë ta kumë spihu me mija herë. Nuk është një herë, nuk është dy herë. Po të koftë nevoja dhe me mija herë unë kam me ta spihu. Po të e që apon dërndi mu. Shëndete jonë. La më është. Ta kam plocu një kështë 230 euro. Merë jetatë me që ato 230 euro në mujtë. Jetatë me tu. Apo mund është me jetu. Qka të du me ju thonë është që mos me i hu pas një herë shpresat edhe asynimi jonë... Shpresat? Sori, rubrikës tonë që jemi të e majtë me gratë e dhënume seksualirë gjatë luftës, është që me undëgju zani juj edhe që qëllim kryesor me pas që me përfundu zani juj tek shtetit, tek populli edhe mos me ju lonë ashtu që po ankojnë, mos me qenjë u zhgënjime dhe mos me pas përkrajen esenciale që duhet me ju dhënë shtetit. Faleminderit që ka qenë fortë dhe që ndajte rrëfimin me ne. Faleminderit për juve shumë që keni gjithë kohën me ardhmë. Do you?